Përshëndetje juve zonja dhe zotri kudo që jeni. Mbrëmje të këtilla, momente të këtilla na bëjnë të ndjehemi më mirë, më të vlerësuar, më të respektuar. Evente të tilla na bëjnë të ndjehemi sikur për një moment e gjithë vëmendja është kthyer nga ne. Zonja dhe zotri, mirë se erdhët në eventin e madh shqiptar organizuar nga Ziko Kompani dhe Ziko TV, Zhurma Show Awards 2011. Janë plot nominime dhe do të ketë shumë fitues sonte. Erdhën vitin e kaluar, kanë ardhur edhe këtë vit, sigurisht do të vinë edhe në vitet e tjera në vazhdim. Ata të cilët janë kreatorë dhe autorë të plot gjërave të bukura artistike. Dhe janë 20 vjet punë e suksesshme e Ziko Kompani. 7 vjet suksese të pandalshme të këtij eventi të madh shqiptar, të kësaj ngjarje të madhe shqiptare, Zhurma Awards.